Të një jenë drejtue nga redaktorët e medjave, sidomos e radio televizionit Prishtinës në atë botë, atje i quajtën edhe si armiqësore, bëjshin ato komente tepër neveritëse që as radio të Beogradit nuk i emitejshin ato sikur këta tonë që i përgatiteshin. Edhe ka pas aty jenë kontaktum, s'duhet që i përmen emrat e atyne që i përgatiteshin këto komente, as të radios Prishtinës, se dijen botërisht kush kanë qenë ata, po edhe disa spikerë që ishin shumë azhër për me lexu ato me një komoditet tepër edhe që i lexojshin ato. Shqipëri kanë qenë tjerë komentatorë, një Halil Lukmani ka qenë ndjes pas, po më duket se është gjallë. Ai përgatit këtë fuqishme në televizionin e shqiptar. Këta tonë nonën tjetër i banin këto. Tu i paraqitë si ngjarje madje dhe këta udhëheqja jonë i paraqitë si shoveniste. I paraqitë si armiqësore. Vjen keq se ata nuk janë jetë, po duhet ta themi të vërtetën, si Xhavit Nimoni, si Fadil Hoxha, që ja u tregoj birën e minit, ju tha studentëve keni 300 qese kur kam ardhur puna ashtu. Edhe Kolshi Roka, Sinon Hasani, krejt këta e luajtën një rol shumë negativ në të ngjarje të njëshit. A ka pasur ndonjë politikan, ndonjë udhëhec ose ndonjë figurë publike që është distancuar për demonstratat e vitit 1981? Për demonstratat të njëshit po ka pas. Në kanë figura të rëndësishme të fakultetit filozofik të ne, do të përmendë Gazmen Zajmi, ka qenë që i kam mbrojt këto, ka qenë Ali Hadri, që i bo diferencimi, i bo nga një politikan i unë që e ndërgjalla sa ata dy gishta ruj për veti, ja bo një Ali Hadri, që pe qanë. Një gishtë, dy gishta, po gishtin që pe dërtojnë mu, ruj e tha për veti. Atë gjesht, pastaj Halil Ali Demaj edhe ai ndjeri